Jeni duke thënë që Rama ka kapur Spakun? Patjetër, pa diskutim se vetëm sot po e dëgjoni ju këtë? Pa diskutim. Jo, që ju e keni thënë me miliona herë, e keni thënë, po tani Rama ka kap Spakun dhe ja 20 bashkëpunëtorë të ngushtë janë në burg. Kërcet kjo Ato që do Rama. Ato që do Rama janë në burg. Ata që ka urdhëruar Rama. Më del llogaria. Ata që Rama ka dhënë okein dhe dritën e shile që të shkojnë aty ku. Ja, një sekondë. Domethënë, ti je duke thënë, ju jeni duke thënë që e mbështesin Spakun kur arreston Erion Velia tjetrin dhe jeni në rregull tu. S'jam në rregull, unë atë po them që nuk jam në rregull. Aktualisht nuk përshëndetur arrestimin e Erion Velia. Fillimisht po, në momentin që ka ndodhur, por unë sot në studio po ju them, ish kreu i Bashkisë Tiranë nuk mbahet në burg sot për aferat që duhet mbahet. Ai prokurori që ka, të çështje ka, s'ka lidhje me atë. Dhe këtu duhet bëjmë diferencën me Belindin në këtë rast që e kanë studio, që un kam thënë që në rastin e kësaj çështje, un duartrokast punën e prokurorit Dado, i cili është linçuar, intimiduar, goditur, është shpifur, është hedhur balë mbi të, nuk është drejtësi nuk e përcakton ju zoti Kolliç. Drejtësinë përcakton prokurori dhe gjykatës. Un kam opinionin tim, në bazë të opinionit tim, edhe si politikan, edhe si një person që i njoh këto çështje, më rezulton që zoti Dado në këtë rast ka bërë një punë voluminoze bashkë me zotin Dumani, se janë të dy në dosje. Kanë bërë një punë voluminoze dhe kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Në këtë rast e veçoj. Në rastin e incineratorit Tiranë, prandaj duhet ndalem, është bërë një punë qesharake dhe është i hedhur hi sy qytetarëve sepse kjo aferë shkon të çon deri ke Edi Rama, se është Edi Rama që ka firmosur një VKM ku ka dhënë 8% të pikëve bonus, një kompanie që nuk ekziston në dhjetor të vitit 2016. Jo, vetëm problem, zoti Kolliçi, okay, ju mund keni të drejtë, po i vetmi problemi është që vendos gjykata se vendos Belit Kolliç. Po patjetër më po unë opinionin nuk ma vendos gjykata se çfarë opinioni kam. Po jo, ju keni thënë këtë që Spaku është organizatë kriminale. Se çfarë qëndrimi kam. Unë nuk e kam thënë si Belind, unë si Belind nuk jam shprehur në terma të tillë. Por a jeni dakord? Spakut ka prokuror të kapur nga politika, që brenda Spakut ka prokuror të ndikuar nga mazhoranca, që brenda Spakut ka prokuror që bëjnë lojën e mazhorancës dhe Edi Ramës, ky është fakt që nuk ka njeri që mund ta mohojë. Sepse ndryshe ne do të kishim sot para drejtësisë Erion Velin, Ëngjëlla Gaçën, Edi Ramën për çështjen e incineratorit Tiranës. Do të kishim Erion Velin për PSD-n. Nuk mundet të pretendoj dikush sot në Shqipëri, që kanë mbledhur 5 drejtorë kryesor të Bashkisë Tiranë, kanë hapur një kompani që quhet PSD, 5 drejtorët, kanë marrë 40 milionë euro tendera nga Bashkia e Tiranës me firmën e Erion Veliajt, kanë marrë 3 leje ndërtimi që vlen 90 milionë euro. 90 milionë euro ja ka firmos Erion Veliaj dhe Erion Veliaj nuk di gjë. Dhe këta janë njerëzit më të afërt të Erion Veliajt. Domethënë këto nuk e kapdi dot. Zoti Kolliçi. Prandaj them që kur flasim për Spakun, duhet jemi racional. Aty ku ka bërë punë, patjetër t'i jepet kredit për punën që ka bërë, aty ku ka çeduar dhe nuk e ka bërë punën, pa diskutim, nuk duhet patur kompleksi që ne të kritikojmë Spakun, se në fund të ditës ju nuk dëgjoni nga unë as fyerje, as linçim për as kënd, por dëgjoni që të kërkohet apo të bëhet presion publik për të mirën e punës dhe të kërkohet drejtësi. Ore vendosni, nëse Belindi ka gënjur për incineratorin për PSD-n, të mbaj unë përgjegjësim. Po nëse unë pas kam drejt, kallëzimet që kanë të drejta, si ka mundësi nuk i shkohet në fund? Okej, pyetja ime drejt për drejt, kur zoti Berisha tha që Spaku është organizatë kriminale dhe në 12 maj ne do ta shkrijmë, çfarë menduat në këto momente? Mendova që sigurisht për shkak të eksperiencës personale të zotit Berisha, ku është burgosur, është arrestuar lideri i opozitës në kundërshtim me kushtetutën, është mbajtur në arrest shtëpie 333 ditë pa fakte, pa prova, pa asnjë akuzë. Vion të ketë një proces qesharak ndaj tij, të udhëhequr nga Spaku. Jo, a jeni dakord që të shkrihet Spaku? Vion që një gjyqtare me 3 mbiemra e deportuar nga Greqia. Okej, jam absolutisht dakord. Gjyqtare marr peng, të keq përdoret për një çështje politike ndaj kreut të opozitës. Sigurisht mendoj që njeriu ka edhe dimensionin e tij personal, edhe dimensionin e tij vetjak, edhe dimensionin e tij njerëzor dhe është në drejtën e tij tërësisht legjitime për të thënë ato që ndjen në çdo moment. Nga ana tjetër, e vërtetë është që zoti Berisha i është referuar Spakut si një organizatë kriminale, por e vërtetë është që me javët në vijim, në deklaratat e fundit, jo. Zoti Berisha ka thënë që ne do ta reformojmë.
pa diskutim, bazuar edhe në opinionet e Komisionit Venecias. 94-95 vota. Dhe ndaj plotësisht të njëjtin qëndrim me zotin Berisha për sa i përket reformimit të SPAK-ut, sepse kjo drejtësi e ashtu quajtur drejtësi e re ka rezultuar që është një dështim deri tani. Një qytetar i zakonshëm shqiptar i duhet 10 deri në 15 vite. Ata që s'imagjinoheshin zoti Kliçi. Po, ata që nuk imagjinoheshin janë arrestuar mbasi kanë bërë miliona euro, kanë vjedhur buxhetin e shtetit, kanë vjedhur qytetarët. Tu është vjedhur edhe si ka prej gjë. Shqipërisë dhe ata individ sot janë arrestuar për vepra qesharake, siç ndodhi dhe me Ilir Beqen, që u arrestua për fondet e Bashkimit Evropian që kishte çuar në restorantin e tij Zona, që e dinte çdo njeri i madh dhe i vogël që është restoranti i Ilir Beqes, vetëm SPAK-u kujtua 4 vite me vonesë, nuk kishte njeri që nuk e dinte, dhe ndërkohë nuk është mbajtur përgjegjës për aferën e sterilizimit dhe të check-upit. Pra, për këtë po flasun. Nëse i shkohet deri në fund aferave, ti shkohet në fund për çdo njeri, më për Belindin parin, për çdo njeri, për babën tim nëse ka shkel ligjin në këtë vend, për çdo njeri. Po, sy qytetarëve nuk mund t'i hidhet. Me të vërtetë janë arrestuar, po pse Lefter Koka i ka bërë inceneratorët? Çdo muaj i ngarkohet Lefter Kokës nga një incenerator. Çdo vepër penale që ndodhi ngarkohet Lefter Kokës. Me të vërtetë Lefter Koka ka firmosur. Po pse më ka budallaj që nuk e di që 17 vendime brenda ditës nuk i kalon dot Lefter Koka? Po Ngjellagaçi pse nuk thritet? Është personi që ka marrë djeni edhe për procedurën e inceneratorit e Elbasanit, që ishte procedurë që nuk ekzistonte në ligj. Drejtori APP-s i çonte shkresë për djeni Ngjellagaçit, i thonte ore kjo procedurë negociat pa shpallje, nuk ekziston në ligjin e prokurimeve dhe ka kaluar në me vendim Këshillit të Ministrave, mbledhje qeverie. Përse nuk mbahet i para drejtësisë, pse nuk merret i përgjegjshëm Ngjellagaçi për këtë rast? Pse nuk mban përgjegjësi? Përse nuk thritet Edi Rama për t'u pyetur që si ka mundsi një kryeministër i një republike, me drejtësinë parlamentare nuk funksionon kështu. Me që doli Belind Kliçi atje, jo, me që kanë dalë letrat, me që është vjedhur. Dakor, me që vjen dakord që incenerator nuk ka. Jo e vendos gjykata, as prokuroria madje se vendos atë. Deri para 3 vitesh, nëpër mediat shqiptare, 4 vitesh, nëpër mediat shqiptare, në televizione kombëtare, kemi parë dhe dokumentar se sa mirë funksiononte inceneratori i Tiranës. Kemi parë dhe reklama sa i bukur ishte inceneratori i Tiranës. Kemi parë dhe studimet e Universitetit Bujqësor se sa mirë po i bën mjedisit inceneratori i Tiranës. Po ne dilim dhe thonim incenerator nuk ka, dhe këtu po viden parat. Tani 4 vite më pas, të gjitha këto që ne kemi thënë kanë rezultuar të vërteta. Tani unë nuk po të them që SPAK-u të reagoj pse po thot Belindi apo një zyrtar i Partisë Demokratike apo një opozitar. SPAK-u të reagoj për të treguar ku kanë vajtur parat e qytetarëve. Po si ka mundësi Belindi i vetëm me 2-3 vullnetar të Partisë Demokratike, arrin dhe çon në SPAK mirafaqe dokumenta, email, komunikime për inceneratorin, gjejun prona dhe asete të presanomeve të inceneratorit Tiranë, çojun statement bankar në përbot, çojun të dhëna se ku i kanë pronata, ku i kanë asetet, pronarët e inceneratorit Tiranës në letra, se e dim de facto pronar, e dim gjithë pronar faktik është Erion Velia dhe Edi Rama, ka thënë Arben Ahmetaj, zëvendës kryeministri për 10 vite, dhe këto nuk i gjen SPAK-u. Po si ka mundësi i gjejë dhe kur e thot Arben Ahmetaj, në fakt është shumë i besueshëm. Unë pres ta thot gjykata. Një person që ka qëndruar në krah të djathtë të kryeministrit për 2 dekada. Jo, nuk e ndaj dot këtë engjëllin me djallin në këtë rast. Një person që ka qenë zëvendës kryeministër. Nuk e ndaj dot këtë zoti Kliçi. Kur janë firmosur këto afera. Unë pres ta thot gjykata, po jo Arben Ahmetaj. Arben Ahmetaj, një person që ka refuzuar me shkrim dhe ka lënë dhe gjurmë për inceneratorin e Tiranës, që nuk e ka financuar kur ishte ministër financash. Ju e fustit Arben Ahmetaj në një sport me zotin. Dhe vijoj ta fus më. Jo, patjetër. Që thati besuat. Jo. Po e besove, nuk e fus dot. Për këtë çështje ka të drejtë se ka lënë dhe gjurmë. Pra, më rezulton unë do doja shumë ta kapja Arben Ahmetajin të përfshirë në këtë aferë. Nuk e gjej dot. Në inceneratorin e Tiranës nuk e gjej dot. Ni keni interes sepse ai ka bërë një mea culpa me opozitën, po jo me publikisht para se të bënte mea culpa. Nuk e gjej dot më Arben Ahmetajin sepse nuk ka firmë të tij. Përkundrazi, ka një firmë që e refuzon financimin. Dhe zëvendës kryeministri del dhe thot shiko, dhe Erion Velia që e ka firmosur, e ka thënë deklarat në fundit, e ka detyruar Edi Rama kryeministrit ta bëjë këtë gjë. Atëherë si ka mundësi nuk merret SPAK-u me këto deklarata? Si ka mundësi e gjen një gazetar Arben Ahmetaj një herë në 3 muaj për të marrë intervistë dhe nuk e gjen dot SPAK-u? Kjo është pyetje me vend. Po si ka mundësi? Të bën policia. Po si ka mundësi? Interpoli e bën policia, bën gjithë bashkë. Policia është shtetit, nuk është e SPAK-u. Po si ka mundësi pra kjo nuk ndodh? Jo me SPAK, kjo s'lidhet me SPAK. Po si ka mundësi nxjerr unë adresën se ku rri Mirel Mërtiri në Vjenë, ku drekon dhe ku darkon me grupin e strukturuar kriminal. Dhe nuk e bën shteti jonë shqiptar. Se bën SPAK-u këtë.
Po e bën dhe Spaku. Jo, Spaku. E bën Spaku, Spaku jep lëshon urdhër ndërkombëtar, kërkimi e tjerë dhe nuk e gjen. Jo, ka urdhër, po këtë policia. E bëjnë, po të kemë vullnet e bëjnë. Jo, Spaku. Të gjithë e bëjnë. Ka Spaku. E bën edhe Spaku. Po do të jemi në rregull me procedurat. E bën, edhe me procedurat e gjitha. Shkon dhe arreston atë policin, atë zyrtarin e policisë. Dëgjoj, zoti Qafoku, atë zyrtarin e policisë që nuk zbaton ligjin, shkon dhe arreston për mos zbatim ligji. E ky Spaku i ka gjithë drejtat dhe atributet për ta bërë këtë gjë. Këtë po kërkojmë. Jo, problemi nuk po kërkojmë njëri të bëj gjueti ndaj Spakut, po kërkojmë të bëjmë gjueti ndaj hajdutëve të buxhetit të shtetit. Okej, kush ka vjedh para, ti kam një pyetje. Zoti Klliçi, si u ndjet momentin kur pat Erion Velien që u arrestua? U lumturuat, u kënaqët? Jo, nuk lumturohen për askënd. Që shkon në burg. Ta them sinqerisht, apo ta them. Ka qenë aksionin politik? Patjetër. Por në aspektin personal, kërkujt nuk i uroj burgun, sepse sigurisht burgu është diçka shumë e rëndë. Një bashkëmoshatari im sot, Ervin Saliani, është në burg për një kallëzim të pakryer. Edhe Lene Saliani, te Erion Velien, dhe edhe nga njerëz që kam takuar, edhe nga shumë njerëz, sigurisht kjo nuk është një eksperiencë e lehtë. Në aspektin personal nuk ka pas asnjë lloj kënaqësie. Sa kanë hapur shampanjë aty në PD? Askush nuk ka hap shampanjë. Kanë hap shampanjë PS. Në Instagram. Jo. Se PS kanë hap shampanjë, se këtë se di. Po patjetër PS. Kanë hapur? Po patjetër. Kanë hap shampanjë nga zyra përballë. Erion Velia që është ministri i infrastrukturës, Belinda Balluku. Ka hapur shampanjë Belinda Balluku? Po sigurisht, nuk ka njeri që nuk e di. Jo, un kisha parë të PD, se doli në Instagram. Ma trego. Ua, aman të më ndihmoj regjia. Regjia patjetër. Kush janë që ka pas një vajzë e re në stafin e forumit rinor të Partisë Demokratike ka shampanjë. Jo. Nuk e kam parë një herë dhe në Instagram. Mundet qofse më ndihmon regjia, okay. Shumë kurioz ta shoh, është hera e parë që e dëgjoj. Po. Është e vërtetë që janë hedhur këngë valle, është kënduar para 313-s, para ambienteve të izolimit kur është shoqëruar Veliaj, po nga njerëz shoqërisë civile, jo nga njerëz Partisë Demokratike. Dhe është e vërtetë që është trajtuar si asnjë rast tjetër ka patur festë. Po, kjo është saktë, kjo është shoqëri civile. Por nuk ka patur PD-ja. Duke thënë që Belinda Balluku ka hapur shishen e shampanjë dhe kanë kërcyer në Ministrinë e Infrastrukturës. Po festë, këtë e din. Festë? Jo e din gjithë, si e din gjithë. Ku ka njëri që nuk i di këtë, vetëm ju po i mësoni sot? Po pse vetëm Belinda Balluku, po pse pak se jeni duke thënë Edi Rama është lumturuar? Po Edi Rama ka 2 muaj që bën show, Edi Rama bëri sigur u kthy nga Shkodra, sigur nuk e dinte çfarë po ndodhte. E nuk e hapte telefonin, e din gjithë që ky e merrte nuk e hapte Edi Rama. Ose ka njëri që nuk i di këto? Pse vetëm unë po ja u them për herë të parë, nuk i dini ju këto? Jo, këto për herë të parë. Të shohun e Edi Ramës që e nisi gjasme duke i rënë Spakut, e nisi duke marrë mbrojtje, pastaj tha Spakut vazhdoi të bëj vetëm. Këto e ka akuzat. Spakut vazhdoi të bëj punën e kushdo që ka shkelur ligjin e tjerë, po pse më ka njëri që nuk i di këto? Që Edi Rama ka dhënë dakursinë që ai shkoi brenda, këtë e di çdo njeri. Jo, kjo që ju keni thoni që Belinda Balluku ka hedhur valle, duhet vërtetuar, ë? Po patjetër mos ajo e ka dhe në traditë edhe në natyrë se ju edhe në hapjen e fushatës e pat që hidhin valle kërcenin, se aq din të bëjnë sot tallavaj ofrojnë shqiptarëve dhe shfaqje bajate. Kanë 3 mandate dhe shfaqje bajate që vjedhin. Kanë 3 mandate shumë e vërtetë ajo që ju thoni që vjedhin, që marrin taksat e qytetarëve, që i bëjnë rrushe kumblla lekët e shqiptarëve, që hedhin valle me rip Hermes 1200 euro. Që se e patë edhe këtë, apo jo? Po si se patë, ishte live më. E pra, e vërtet është edhe kjo që po ju them. Se gjitha që po ju them janë vërtet. Po pse i votojnë? Që paguajnë 10.000 euro në muaj për të larë makinën. Ore pse i votojnë mua? Ata janë me vot në pushtet. Për të bërë lavazh makine, janë me vot. 10.000 euro në muaj paguan. Po, ka dalë media, po pra janë publike. Janë me vot në pushtet. Të gjitha këto, jo nuk janë me vot, janë me vot të vjedhur. Janë me vot të vjedhur të faktuar 4 cipërisht kjo që po ju them unë juve. Edhe në zgjedhjet e kaluara. Ka 2 kapërcime, edhe në 2023, edhe më mbrapa. Të gjitha këto rezultate elektorale janë me vot të vjedhur. Po mos i lini ju. Pa program, pa asgjë. Po mos i lini ju. Po patjetër më është detyre jona e para, por mos harroni se çfarë maskarade dhe çfarë turpi ka ndodhur në këtë vend. Edhe çfarë palo ambasadorësh ka patur ky vend. Që kanë dalë, kanë përshëndetur, pa dalë akoma Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Një politikan modern. Jo që më shkon, po më shkon shumë. I arsimuar, diplomuar në Amerikë. Pikërisht se jam, po unë jam pa shkollë. Unë jam pa shkollë, si jam i diplomuar. Të gjithë ata që sulmojnë zoti Kliçi, do të bëj unë një sqarim. Ja, vetëm pak. Sulmet më dha zoti Kliçi ja bëjnë aty ku ai ka armën më të fortë në fakt, te diplomimi.
nuk ka profesoresh të Harry Fulc që të mos i ketë vënë 10 të merituar Belind Kılliçit dhe universiteti që ai ka që është diplomuar në Maryland në Shtetet Bashkuara të Amerikës është nga më të kuotuarit atje, po nuk është kjo pika e dobët e Belind Kılliçit, se unë as kisha ndërmend ta as të pyesja, po me që ndeze këtë jo, këtë e ke pikë të fortë, nuk ka, por pyetja ime është e para njerë se më shkruajnë aty orë, do e pyesësh për diplomën. Qa dun patjetër. Ja para, unë ja u thash pra. T'ja u sjell të kënaqen që ai ke aty në. Ai ke aty me veten. Se më celular. Ç'o dikujt të ta, se disa që kanë publike, futun Google Belind Kılliçi, kam bërë publike, kam dalë me madje, kam bërë ftesë publike, ish rivalit tim atëherë. Kam nxjerr dëftesat nga klasa e parë, se i kam ruajtur gjitha, deri në semestrin e fundit. Notat të universitetit. U thash profesoresha dhe profesorët të universitetit, nga klasa e parë deri nga klasa e parë i kam bërë vetes. Zoti Kapedani më ka folur jashtëzakonisht mirë për nivelin tënd. Po, siç është vërtet se drejtor për fat do është akoma drejtor profesori. Po, duhet jetë. Profesor, se unë kam mik vjetë. Por jo vetëm drejtori i shkollës, po janë gjithë mësuesit e mi. Po pra, e thash pra. Që nga filloria e në gjimnaz që e njohin se kush Belindi njohin në rënjë dhe mba. Për të hedhur bajt, për të linquar. Po jo, për çfarë Po se s'kan ku m'kapin, s'kan, çfarë do thonë për Belindin? Çka kam vjedhur? Kujt i kam bërë dëm? Kujt i kam futur durët në xhepun? Ke frikë që kur ti je në pushtet, kë kam cënuar në jetën time. Ke frikë që kur ti je në pushtet mund të kthehet e gjitha kjo në dëmin tënd? Zero. Sepse nuk jam si këta. Jam lindur e rritur në një familje qytetare të Tiranës. Jam lindur e rritur në një familje normale. Që e lindur e rritur në qytetar gjë shumë e mirë, por nuk të bën kjo. Me shumë përgjegjësi. Prindrit e mi më kanë edukuar që fëmijë që pa diskutim duhet të jem vlerë në shoqëri, duhet respektoj, duhet kem frikë ligjin. Unë jam njëri që kam frikë ligjin, zoti Qafoku. Nuk e sfidoj ligjin. Të jemi shumë të qartë dhe nuk kam ndonjë problem. Mbyll çështja atje për këtë diplomë që ishte dhe Jo, vazhdojnë, nuk ndjenin time jo, imagjinoni e kam bërë da jetë beqiri, jo, vijon të jetë çështja e pambyllur ende. Po pse? Pres të shoh, nuk e di. S'kam informacion. Nuk e di, duhet të kem informacion, duhet ta shoh. Se ju thirrën dhe ju. Unë jam një njerëz që e kam frikë ligjin dhe nuk kam frikë t'ja u them këtë. Kjo duhet jetë madje vlerë që një qytetar, një politikan duhet ketë frikë nga ligji. Jam një njerëz që në jetën time mund të kem vetëm një gjop parkimi. Nuk kam asnjë shkelje. Asnjë shkelje tjetër. Sa gjoba parkimi ke? Kjo ka qenë arsyeja që dhe ambasador të diskredituar nuk më kanë bërë dot presion. Kur na tregoi Bari, kur na tregoi që nuk duhet mbështesnim kë donim ne në Partinë Demokratike, kur na tregoi që ishim naiv edhe ishim të vegjël edhe nuk kuptonim ne nga politika dhe kuptonin këta palo ambasador, që ta dish kët, këta palo ambasador. Do Yuri Kimi është palo ambasadore? Dhe që të vazhdoj në logjikën që po ju thoja, Belindi nuk do të jetë kurrë, nuk është dhe nuk do të jetë kurrë si këta që keni parë. Unë për veten time do të hyj me faqe të bardhë nëse vjen një ditë në qeverisje, do të jem pjesë e qeverisjes dhe do të dal me faqe të bardhë. Do eci në këmbë siç eci në rrugët e Tiranës, do dal i pashoqëruar nga bodyguard, i pashoqëruar nga roje se nuk kam nevojë, sepse jam njeri i lirë dhe dua të mbetem njeri i lirë. Kjo është arsyeja se pse un kam udhëhequr gjithë këtë betejë kundër korrupsionit me denoncime konkrete, sepse nuk kam ndërmend kurrë të bëj asgjë të përbashkët me çfarë kanë bërë këta njerëz që janë sot në pushtet. Dhe unë mendoj që kjo duhet të jetë një qasje që duhet të ketë çdo politikan. Ja, okay, se the 7 përgjigje për 7 pyetje që unë një pyetje bëra. Po me që kishim 4 vite pa u parë dhe ka shumë kuriozitet. Tani, ke bërë, se unë do kthem prapë te kjo me Shtetet Bashkuara të Amerikës, po ke bërë një deklaratë një ditë Belind që më çudite. Po. Erdhi Kris Lacivitas, po, dhe ju thatë që Erion Velia e arrestoi Edi Rama sepse donte të sfumonte lajmin, po, donte të sfumonte lajmin. Sot të vjen për të qeshur apo të kafshosh buzën? Po shiko, arrestimi i Erion Veliait ka ndodhur 2 orë pasi Krisi ka nënshkruar publikisht marrëveshjen me Partinë Demokratike. Po mos ishte live. Dhe ka qenë live. Ishte live në gjitha mediat. Patjetër. Dhe e gjithë vëmendja e publikut u zhvendos, u hoq nga ai lajm që ishte krye lajm, u zhvendos ke arresti i kryebashkiakut. Mediat kombëtare dhe mediat e kontrolluara nga majoranca. Nuk po them Altin Dumanin. Po se ai firmos. Nuk firmos Altin Dumani, nuk firmos Ojsedado, ekzekutimin e bën policia e shtetit e bën tjerë. Jo, ata firmosin urdhër arrestin e marrin gjykatë, pastaj e kalojnë te policia. Që të jemi të qartë. Ajo çka ka ndodhur atë ditë sigurisht sfumoi, e lanë hije, krye lajmin që strategu i fushatës më të madhe në historinë politike botërore,
i rikthimit më të pamundshëm presidentit Trump në detyrë, nënshkroi me Partinë Demokratike. Pra zgjodhi në të gjithë forcat politike në botë që garojnë, pas zgjedhjeve dhe pas marrjes pushtetit nga Trumpi në Amerikë, zgjodhi të vijë të bashkëpunojë me Partinë Demokratike të Shqipërisë. Për mua, ky ishte kryelajm për Shqipërinë edhe më gjerë. Atë ditë. Duke qenë se ndodhi kjo gjë, reagimi im i parë ka qenë ai. Sikundër, edhe më pas kam patur reagimet të tjera, tejet korrekte, duke analizuar edhe dosjen, duke analizuar edhe fashikujt, duke vënë pikat mbi i edhe për çfarë ka ndodhur në vijim. Që Krisi e ka nxjerr nga trut Edi Ramën, këtë nuk ka shqiptar që nuk e di se Rama ka filluar me bufe, me kënete, me zhapike, me gjarprinje, me gjitha. I kanë gjitur? Kujt i kanë gjitur? I kanë gjitur? Kujt i kanë gjitur? Në opinion. Ja do ta shihni. Prisni edhe pak. Si do e shohim? Edhe 2-3. Tani, zoti Klliçi, unë njoh shumë mirë dhe nuk keni komplekse ju se një Amerikan, qoftë edhe Christopher La Civita bashk strateg, jo strategu, po bashk se ishin dy. Kanë qenë dy udhëheqës. Një zonjë që Suzy Wiles, që sot është shefja e kabinetit. Shefja e kabinetit dhe ai kanë ardhur, nuk është ti nuk je nga ata që kompleksohet se edhe një Amerikan këtu. Tani, jo përkundrazi. Në qoftë se Partia Demokratike do të kishte të gjitha gjërat në rregull, po. I shtohen dhe La Civitas? Po. Po tani që La Civitas na bëhet ai që do bëj Parti Demokratike që të fitoj? Ju nga unë, këtë që erdhi ai dhe Partia Demokratike do të gjithë Partia Demokratike, La Civitas foli 30 sekonda, do fitoj PD-ja zgjedhje. A ke Belindin në studio apo ke gjithë Partinë Demokratike në studio? Ke Belindin, për çfarë kam deklaruar unë? Flas në emër të Partisë Demokratike, patjetër. Po për çfarë kam deklaruar unë, i dal zot unë. Patjetër që ardhja e Krisit është një lajm shumë i mirë për Partinë Demokratike, po mbi gjitha dhe për shqiptarët. Full stop. Opozita shqiptare është linçuar, është goditur, është baltosur. 4 vite me radhë si anti-amerikane. Dhe personi që ka udhëhequr fushatën elektorale të presidentit në detyrë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, vjen bashkëpunon zyrtarisht me këtë forcë politike dhe thot person privat. Edhe të kundërtën, patjetër privatësh. Dhe thot dhe tjetrën, që asnjë ushtar apo kukull e Sorosit nuk mund të jetë partner i besuar i qeverisë amerikane, se kjo është deklarata që e ka çmendur Edi Ramën. Se për fat të mirë Edi Rama e di që tash e kanë marrë vesh, Dhe Edi Rama çmendet shumë Belin. Ti që çmendet Edi Rama kishte ikur, nuk çmendet 12 vjet. Nuk çmendet 12 vjet o Belin në pushtet. Edi Rama ka lindur dhe për fatin ton të keq si komb, kemi një çmendur sot në krye që vijon të çmendet dita ditës. Ai mund të rregullu pak me kalimin e viteve. Mirë, bie që populli shqiptar që voton si bie. Voton një çmendur, po ata që kanë populli shqiptar voton një të çmendur në rastin e Edi Ramës. Nuk voton populli kur një të çmendur. Në rastin e Edi Ramës po kanë bërë një përjashtim. Tashi, të mbetemi ke thelbi. Thelbi është ky, që kur ka ardhur zoti La Civita, ka një rritje të frymës opozitare. Se të shtunë erdhi, se ku ka ardhur ai, s'ka ardhur fare. Ka ardhur në 10 shkurt. Erdhi një bërë një taj iku. Kur ka ardhur në 10 shkurt, kur ka nënshkruar zyrtarisht marrëveshjen e bashkëpunimit me Partinë Demokratike, kur ka deklaruar në mes Tiranës që kukullat e Sorosit nuk mund të jenë partner të besueshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është person privat ma i përfaqëson qeverinë. Po pse u mërzitën këta kur është person privat ai? Kush u mërzitën? Këta më qeveria, ky më që ka filluar me epitete, që merret me Edi Ramës thosh çdo gjëra, po pikërisht thuaj ka ardhur, po që nuk mëzitet fare, Po e di unë, e di ai mirë sa i qetë është. Edhe me dhe ai dhe La Civitas nuk e bën Belind Klliçin të kompleksuar që t'japi fitore. Edhe me përgjimet e Deas, edhe me përgjimet që ka Edi Rama me trafikant droge dhe drejtues kartelesh në Aruba. Jeni duke thënë që edhe me rastin e drejtësia amerikane po heton kryeministrin. Edhe në rastin e mikut të tij të ngushtë Charles McGonigal, që ky e ka korruptuar dhe i ka dhënë $225,000. Ne nuk kemi që është kthyer dosja. $225,000 për të sulmuar opozitën shqiptare. S'është nevoja ti përsërisim, po. Kështu që Edi Rama i ka mirë shumë punët në Amerikë. S'ka në jetim për Edi Rama, nuk ka jetim. Po do t'i shihni të gjitha më kur pa merak, nuk ka. Po se ju thoni do ndodhë po 11 maj erdhi. Po le të vijë më 11 maj, gjitha do vinë para. Edi Rama do t'ikë nga politika shqiptare si askush më përpara. Edi Rama do t'iki ashtu siç e meriton, i damkosur, i turpëruar, zoti Klliçi, 12 vjet ka ai, është rekordmen. Dhe para ligjit si askush më parë në historinë e politikës shqiptare. Ja këtë ta garantoj unë, mbaj shënim sot, sa është data sot, e sa është ora, mbajeni shënim. Ora 9:54. Pas disa vitesh dhe do të flasim bashkë prapë 14 prim se çfarë do të ndodh me politikanin Edi Rama.
këtu do t'jemi. Edi Rama ke thënë që do përfundojmë burg. Njëri si askush më përpara. Nga qeveria amerikane. Jo, nuk po them qeveria amerikane, Edi Rama do të shkojë para ligjit si askush më përpara zyrtari i këtij shteti. Po, nga spaku që ju si besoni? Sa i thonë s'po arreston thuaj spaku për këtë arsye? S'më del logjika këtu. Zoti Qafoku, duke ju thënë këtë edhe duke ja u përsëritur sërish, po ju them, një kryeministër dhe një politikan që kanë ndjekur hap pas hapi të gjitha shenjat dhe sjelljet e udhëheqësit të tij politik dhe shpirtëror që është Enver Hoxha, që burgosi të gjithë bashkëpunëtorët e tij, dhe në fund i shpëtoi vetëm Ramizi, e njëjta gjë. Kush është Ramizi më të? Ta shohim, deri tani është Belinda, po nuk i dihet, mund mos jetë Belinda. Deri tani është Belinda, po mund mos jetë Belinda. Këta Belinda. Mund të jetë Gonxha. Mund të jetë Gonxha. Si kemi Belinda? Kështu ma ka vendos po jo, se ka një histori. Apo ma kanë vendos ta. Po për çfarë? Kush këta? Ma ka vendos gjyshja ime. Gjyshja? Po, se, ka në një... Sepse gjyshja quhej Bedia Sullo, një mësuese e nderuar në Tiranë. Dhe gjyshës i trisnin shkurt Zysh Bedo, dhe ma vendosit ma vente e Belo. Dhe Belo nuk ishte Belind. Emri dhe ma ka vendos gjyshja që më ka rritë dhe më ka edukuar. Po e ke adash Belinda Ballukun? E ke adash? Po ç'a lidhje ka, se kemi emrin e përbashkët, s'kemi asgjë të përbashkët me njëri tjetrin. Jo, ndoshta e ka nga këngëtarja amerikane Belinda Carlisle, e mban mend? Të përbashkët kemi vetëm këngëtarën amerikan besoj ke ndjekur. Vetëm betejën kundër Erion Veliajt. Njëri ka zgjedhur ta udhëheq publikisht këtë betejë, unë kam udhëhequr publikisht këtë betejë, tjetri ka vendosur ta udhëheq në Rogoz. Zoti Klliçi, më lejo të them kuriozitet shumë të madh për Po, më lejo të bëj një pyetje. Ajo e ka udhëhequr betejën kundër Veliajt në Rogoz. Unë e kam udhëhequr publikisht. Unë fakt zotë pyesja këtë, po si përgjigjesh atyre që thonë që Belinda Ballukut ka futur ty të bësh të betejë? Po, hajde të më gjej një prerje të vetëm, një lidhje të vetme, hajde të më gjej një gjë të vetme, një komunikim të vetëm, jo të Belindit me të, që s'ka lidhje, s'ka ndodhur kurrë. Po as të personave të tretë që mundet të ketë pas një herë, dhe hajde, po ky vend me këto tash e them më, këto janë të njëjtët njerëz që thanë që unë kam shit zgjedhjet në 2023. Këto janë të njëjtët njerëz që mund bën me kull. Këto janë të njëjtët njerëz që mund kanë bën me jate. Këto janë të njëjtët njerëz që thonë që unë kam marrë miliona euro. Si është jeta? Këto janë të njëjtët njerëz që thonë që unë jam pa shkollë. Janë të njëjtët njerëz që merren me familjen time. Pa shkollë. Si është jeta private? Janë të njëjtët njerëz që nuk kanë lënë balt dhe linçim pa drejtuar ndaj meje dhe kanë nxjerrë dhe këto teori konspirative. Nëse mendojnë se më kanë bërë dëm mua zero, dëm i kanë bërë vetes dhe i kanë bërë PS-s për gjithë sherrin që kanë injektuar në PS. Po mua pushka top, le të vazhdojnë çfarë të duan thonë, për sa kohë unë jam i qartë me veten time, me familjen time, vazhdojnë në rregull edhe jam në rregull. Si është jeta juaj private tani në politik, ose më saktë tani që ju keni rritur profilin tuaj politik? Në çfarë kuptimi? Po ja, ju thatë pikërisht duke rritur, sa më shumë e keni rritur profilin politik, aq më shumë sulme keni marrë dhe në aspektin personal. Po është normale, është e pritshme, të vjen keq për nivelin e kundërshtarit politik, të vjen keq për nivelin e mediave shpeshherë, në të cilat degradojnë pronar mediash, analist apo njerëz që zotrojnë portale, që nuk kanë asnjë akuzë konkrete për të drejtuar, për të shigjetuar, patjetër nëse unë kam shkel një herë në jetën time ligjin, kam bërë diçka të parregullt, kam abuzuar me financat publike. Ja, pas ke marrë gjoba. Kam abuzuar me diçka patjetër të dalin dhe pas ke marrë gjoba me makinën. Kur e ke marrë gjobën e fundit? Dhe të ngrenë zërin. Ma tregok disa muaj. Dhe të ngrenë zërin për çfarë ka shkelur ligjin Belind Kolliçi. Por nëse bën vaki, që një politikan nuk ka as edhe një shkelje ligjore, nuk ka as edhe një abuzim në jetën e tij, nuk është normale në gjykimin tim që vetëm të hidhet balë, të linçohet, të shpifet publikisht, sepse kundër përgjigja më mbrapa, qëllon si në rastin e Belindit që jo vetëm që nuk prodhon efektin që ata mendojnë, që ta stepin, por e motivojnë për t'i çuar aty ku janë sot. Zoti Klliçi, ke dy prindër që kanë qenë të zotë punët e tyre, në jetën e tyre, një jetë i qetë, një familje normale. Çfarë të thonë ata në këtë, po themi në këtë se ke qenë? Po për herë, patjetër më pjesë the center of the storm. Për 4 vite. The center of the storm ke qenë. Patjetër, në qendër kam qenë. Çfarë ka thënë babai, mamaja? Ore djalë, se në Shqipëri është shumë e vështirë. Nuk e kanë të lehtë. Ta them këtë, nuk e kanë të lehtë sepse janë njerëz që kanë ndjekur jetën e tyre, karrierën e tyre, kanë pas karriera krejt modeste,
kanë zanatet e tyre, kanë pas një jetë qetë, nuk kanë qenë kur njerëz publik, dhe nuk jam mësuar me këtë gjë. Po çfarë ka? Sigurisht. Nuk ka thënë herë, o Belin, baba Belin zëna mërzitet tani. Jo, nuk më kanë thënë. Këtë thjesht kanë pasur merakun, a do të stopoj unë apo a do të vijoj unë. Dhe këtë ta them sinqerisht. Pra kanë patur merakun, shiko, prindrit e mi e din shumë mirë se çfarë kanë rritur. Unë jam një produkt i prindve të mi, i edukatës time familjare, edhe i formimit tim familjar. Prindrit e mi e din shumë mirë se çfarë kanë rritur. E din shumë mirë se kush jam unë dhe e din shumë mirë se sakrificat që ata kanë bërë, çfarë kanë bërë ata për shkollimin tim, për formimin tim, për edukimin tim. Patjetër që nuk janë ndjerë mirë në momentet që mund të kenë parë shpifje nga më të rëndomtat dhe më të ultat për fëmijën e tyre, po pa diskutim që një moment vetëm kanë patur shqetësimin që çfarë do të ndodhë me ty dhe kjo ka qenë në fakt pas zgjedhjeve lokale të 2023-shit, që kanë qenë dhe ata të papitur, që isha pa mandat dhe menduan se unë do ta leja në mes karrierën time politike, po ishin shqetësuar se janë prindër, shkrejt normale që çfarë do të ndodhë tani, dhe kam përshtypjen që ja kam zbardhur dhe atyre faqen me gjithë rrugtimin tim të 2 viteve më pas, dhe rrugtimin tim të 4 vite të jetës publike aktive, parlamentare, po edhe që kur kam hyrë në forumin rinor. Pra thënë këtë, si dy prindër normal që shqetësohen për fëmijën e tyre. Por si dy prindër që janë mësuar të lexojnë gjëra nga më të çuditshmet, më të tmerrshmet, për një fëmijë që e njohin shumë mirë. Për sa kohë nëna dhe baba im dhe vlla im, që ka qenë dhe ai pjesë shpeshherë sulmeve, krejt pa lidhje, është një njeri privat në jetën e tij, një njeri që është me 3 fakultete, një njeri që është një nga të paktët janë me gishat e njërës dorë avokatërit shqiptar që janë me licencë avokatin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë të drejtë të praktikojnë ligjin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe këtu dhe në Amerikë, është një ndër të paktët në mos gaboj mund të jenë me gishat e një dore shqiptarët që jetojnë, punojnë edhe në Shqipëri, po që punojnë edhe andej, dhe shpesh herë gjen veten të lidhur me njerëz që asnjë ka iden dhe që është i kapur nga ata, i paguar nga ata etj etj. Po kjo është pjesë e kosës politike publike kur je në Shqipëri dhe politike, që sulmohesh me mjetet më të padrejta që ekzistojnë. Tani, po të bëj një pyetje kështu, pse smartohesh ti? Po se është çështje formale ajo celebrimi, nuk ka lidhje. Pse smartohesh? Ore jo, celebrimi po, martohesh? Jo, nuk kam për fat mirë, jo vetëm unë, po edhe partnerja ime, edhe fejuara ime, edhe Ana, nuk kemi qef kështu këto dasmat që ne i bën mami me kursimet e pensionit 500 milion lek, pse nuk kemi 500 milion lek. Mos bëj dasëm, po jeton më vete. Nuk kemi, jo në vete. Jam aktualisht, po, ka rreth 1 vit e gjysmë që jetoni më vete? Që jetojmë bashkë, për herë të parë. Pa celebrim? Pa celebrim. Po pse pa celebrim? Po çfarë keq e ka, nuk ta kërkon. Ore në Shqipëri, po lagja të thot aty ore djalë marto, bëj fëmijë etj etj. Nuk ta kërkon ligji që të bashkëtosh me dikë që duhet jesh i celebruar. Se jo, jam i bindur që më shumë gjyshja dhe gjyshrit e kanë këtë. Hemo djalë marto, hemo djalë bëjnë fëmijë, hemo djalë bëj 2 fëmijë, hemo djalë bëj 3 fëmijë, se kështu janë gjyshit, kështu na thon tërnë. Presion pozitiv është ajo që bëhet, po për fatin tim të keq gjyshrit nuk i kam më. Dhe nuk e kam këtë lloj presioni. Po mirë, ta thot gjyshja, po ta thot babi dhe mami. Ta thot prindi dhe është krejt normal. Ta kanë thënë? Po edhe ma kanë thënë më patjetër. Edhe ma kanë thënë që edhe mori shpirti ngele politik rrugëve. Sa vjeç je? Fushat i ri jam. Sa vjeç je? 38 jam, kam kohë. 38 në rregull jam. E di si i thonë në zonën time, Belind, kujdes se ti ku mosha. Më përmende bashorten, unë kam respekt shumë për familjen Shkreli, sepse e njoh dhe i njoh personalisht. Se gjej rastin ti kërkoj dhe ndjes publikisht, shpeshherë që janë bërë pjesë e sulmeve dhe baltës. Ka lidhje kjo pse? Për shkakun tim. Atyre? Edhe familjanës, po patjetër, edhe në fushatën time elektorale. Ata unë e përshëndes dhe kam një respekt të veçantë për atë që ai profesion, edhe si njeri, po sidomos për anën profesionale, është një nga njerëzit që unë kam më shumë për zemër për arkitekturën, për trashëgimin kulturore, trashëgimin arkitekturore, dhe bisedat me Artan Shkelin për mua kanë qenë nga më interesantet në karrierën time si gazetar, që kur ka qenë drejtori i monumenteve të kulturës. Edhe të them diçka se është hera parë që në gjithë jetën time publike del kjo çështje dhe unë dua ta ezauroj. Arsyeja pse thash i kërkoj ndjes edhe prindve të partneres sime, dhe familjes saj dhe partneres sime, është sepse për shkak të angazhimit tim publik dhe për shkak të një lufte shumë të madhe dhe të pa kompromis kundër korrupsionit, shpesh herë kanë gjetur dhe ata veten të përfshirë në fake news, në sulme, në balt, në linçim për shkakun tim nga mediat majta dhe nga media
nga media që paguhen dhe financohen nga incineratori i Tiranës. Pra kanë qenë mediat që paguhen edhe sot nga incineratori i Tiranës, e hudheq këtë betejë Carlo Bolino, Leçani Carlo Bolino. Tani e di unë që jeni gazetar. Jo, ai është gazetar. Tani kjo nuk ka lidhje fare se ç'a mendoj, po. Duhet të ndajmë që se kemi këtu. Duhet të ndajmë dhe ta them edhe miqësisht, mos e patjetër. Duhet të ndajmë gazetarin nga mercenarin. Kur gazetarët kthehen në mercenar, kur gazetarët sulmojnë, linçojnë, merren Lere Carlo Bolino, se kemi këtu. Se s'është etike as për mua. Nuk po e vazhdoj tani. Por se qeveria e Partisë Demokratike ka shpallur ngrada 94 në. Di këtë ti? Intereson fare. Po jo. Dhe nëse e ka bë pas ka bë mirë, pas ka njoft herët. Se si di këtë ti? E pas ka njoft herët. Se di këtë? E kanë njoft herët, edhe pak i pas kanë bërë. Por, të them këtë. Pak i pas kanë bërë. Por të them këtë, në momentin jo, flasim për Ledin dhe Tani nga misioni i tij, sigurisht, nëse ti hedh balt për ditë me median që ke, shpif, linçon, baltos, përbuz dhe godet në imazh një njeri, një politikan për shkak se nuk është pjesë. Po flisje për Tani dhe Ledin. Korrupsionit tënd. Se unë kam miq të dy. Dhe këtu shkon edhe ke familja e partneres së një politikani, patjetër që do ta marrësh përgjigjen 10 fish mbrapsht. Tani, çfarë ka thënë, jam shumë kurioz, Ledi dhe Tani në gjithë këtë vorbull, qendra e dëshiroj të mbeten komunikimet mia private për shkak të respektit të madh, vlerësimit të madh që un kam për atë dyshe, që në fakt më kanë dhënë njeriu tim zemrës, edhe kanë rritur edhe kanë formuar një gocë ana. Kështu që çfarë janë biseda private duhet të mbeten private. Jo, okay. Edhe në respekt tyre. Jo, e kisha këtu fjalën më shumë se Tani zëvendësministër, Ledi ka qenë deputete, të ka krijuar këtë problem i PS-s. Të ka krijuar këtë problemi që ka krijuar dhëndri socialist që dilte Erion Veliaj dhe thonte dhëndri. Ja tregoj dhëndri Erion Veliaj se sa dhëndër është i PS-s. Pasi marr hak domethënë. Jo, më thjesht ja tregoj dhëndri, sa është dhëndri. Kjo ishte me hak. Jo, ja tregoj dhëndri. Si një lloj. Okej, e mbyllim këtë pjesë. Kam një pyetje, zoti Klliçi. Ore. Po nëse fiton PS u mbet PD-ja. Ç'do të bër pastaj me ju? E para PS-ja nuk fiton. Po mirë, e para në 11 maj, e para në 11 maj Partia Demokratike do fitojë zgjedhjet. E dyta patjetër, mund të ndodhë kjo që thoni ju që Partia Demokratike mos i fitojë zgjedhjet. Do të zbatohet çdo rregull statutore në Partinë Demokratike, e përcakton statutin në raport me udhëheqësinë e Partisë Demokratike. Zoti Berisha duhet largohet. Shiko, Zoti Berisha është i zgjedhur në mos gaboj kryetari i Partisë Demokratike në maj të vitit 2022, me një mandat 4 vjeçar, që i mbaron në maj të vitit 2026. Statuti ka gjitha parashikimet e veta për zgjedhjet e përgjithshme e për gjitha. Zoti Berisha kam përshtypjen pak rëndësi ka përcaktime statutore për të, apo pak rëndësi kanë kërkesa statutore për të, sepse e ka treguar në jetën e tij që është pika më e fortë gravitacionale në Partinë Demokratike. Dhe fal ti, Partia Demokratike, apo e them sot prap, e mbaj veten për politikan të mirë, e mbaj veten për njeri shumë të fortë, zot fort publik. Vezën e Sali Berishës nuk e bëj dot as unë, as njëri tjetër në Partinë Demokratike. Jo, që ti se bën, nuk e di unë këtë, po. Jo. Thën këtë, sot që ne flasim, Sali Berisha është i domosdoshëm për Partinë Demokratike. Jo, që s'u mbet zgjedhjet. Për të rrëzuar Edi Ramën. Dhe Sali Berisha, të dini diçka, këtë ja kam thënë dhe palu ambasadorëve që kanë qenë dikur. Çe ke këtë ambasadorë se ti je politikan model, ti je politikan amerikan. Ja ta them unë se vin tallen këtu dhe na tregojnë Barsaleta me historitë tona, me shkatrimin që i bëjnë opozitave të këtij vendi. Do ta bëj pyetjen e fundit se ishte kjo po. Berisha duhet ikë apo jo? Po jo. Barsaleta mbasi largohen nga Shqipëria. Dhe mbasi nuk i qas njëri në rrugë dhe kur vin këtu shoqërohen me 10 bodyguard. Okej. Po jo zoti Klliçi. Zoti Berisha u mbet zgjedhjet PD duhet largohet? Po jo. Zoti Berisha e ka të përcaktuar në statut që duhet largohet. Në moment është i kërkohet i abdorëqen dhe mund të rikandidojë për kryetar partie të bëj çfarë. Por në fillim të largohet, pastaj rikandidimi. Ore fare pak na intereson kjo. Ne na intereson që Partia Demokratike të fitojë zgjedhjet. Për ta mbyllur. Të fitojë zgjedhjet. Pse David Koselaçik nuk erdhi ambasador? Të ju sqaroj për diçka, nuk e kam iden. Janë çështje të Kongresit dhe të Senatit. Ma tani mos më shgënjek kështu tani, ti ke informacione tani. Ti pretendon që unë të di se ç'a ndodh në Senatin amerikan. Po ti the Lasivitas do përmbys Shqipërinë? Do fitoj Partia Demokratike, s'dike ti që do përmbys Shqipërinë Krisi? Krisi do përmbysë Edi Ramën. Po përmbysja është kjo. Krisi të pushtetit pra, pushtetit Shqipërisë. Tani ti kur the këtë të Lasivitas, atëherë nuk e di që David Koselaçik është kthyer nga, do të thënë Ilir Kullaj që kisha para disa ditësh dha një lajm. Jo, më fal, dha një lajm që presidenti Trump e ka kthyer përfundimisht kandidaturën, emërimin.
Nuk e kam, të gënjej. Po ti merresh me lasivita se nuk di këtë? Kjo është shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Më shumë kam hallin e qytetarëve të Tiranës për momentin. Nuk ka fituar në një parti këtu pa mbështetjen e Amerikës, ë? Pa mbështetjen e Amerikës nuk ka fituar asnjë parti. Të rinjve të Tiranës dhe kam problemin e zgjedhjeve në 11 maj. Thënë këtë, zoti Qafoku, ma dëgjoni edhe këtë, se kam dhënë disa lajme sot. Shpirti Edi Ramës e di se sa po vjen që të loboj në Amerikë për gjetë. Ti di të zgjedhësh ku të japësh lajmet Beli. Një rrugë për të mbritur në administratën e re amerikane. Më vjen keq për i ka gjithë rrugët e mbyllura. Na vjen keq për Edi Ramës. Pas kemi të dy, pas edhe Berisha dhe Rama. Jo, Berisha s'ka asnjë problem. Berisha është partner i besueshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Fushatën e tij elektorale e udhëheq krau i djathtë i presidentit Trump. Ish privat. Njeriu i cili ka udhëhequr fushatën e presidentit Trump. Zoti Berisha është i vetmi politikan shqiptar që në detyrë ka pritur një president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në detyrë në Shqipëri, George W. Bush, kur deklaroi pavarësia e Kosovës dhe antarësimin në NATO. Nuk vjen diskutim kjo. Zoti Berisha është i vetmi zyrtar i shtetit tonë që është pritur në Shtëpinë e Bardhë jo një, po 2 herë, qoftë nga presidenti George Herbert Bush, qoftë nga presidenti Clinton, akoma nuk ja ka dalë Edi Rama në 12 vitet, pritet një herë vetme, nuk presin trafikant droge ato dhe njerëz lidhur me krimin organizuar dhe me trafikun e drogës në zyrën ovale, këtë ta dini, dhe zoti Berisha, sot që ne flasim, është një partner i besueshëm siç ka qenë gjithmonë i Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do ishte ngrata? Do ta shihni shumë shpejt. Po si shpejt? Ke 3 muaj që thon këtë ta shihni shumë shpejt. Do ta shihni, unë jam. Do shkojnë në SBA? Unë nuk jam zyrtar amerikan, unë jam zyrtar shqiptar. Sot është data 14 deri në datën 11 i bie që duhet më vish edhe një në studio se lam shumë gjëra pa konsumuar. Do ishte mirë të vi nga data 7-8 maj. 7-8 maj? Po, 7-8 maj diçka. Unë po e shënoj këtu, 7-8 maj. 6-7 apo 8 maj. 6-7-8-9 maj në studion e Degaloksi. Kemi të sa gjaj, lanca. Flasim edhe për gjendjen psiqike të Edi Ramës në atë periudhë. Ne nisim nga ai moment. Digje me paradhënie ti apo çfarë? Ore, se mos i bën një gjë ti Edi Ramës, ore, se ai është mirë. Pa ai është mirë, ishte në rregull ti partia. Jo, personalizero, nuk merrem unë ashtu. Okej. Zoti Kliçi, unë të falenderoj, biseda ishte hartok. Pavarësisht se ne jemi miq të vjetër. Jo, ne jemi miq të vjetër, por biseda ishte hartok. Se mos ditë se ndonjëherë kur shkon në një studio edhe të kanë përkthjelur kështu, të kanë bërë pyetje të dura, të kanë thënë po, ke shumë të drejtë. Për hir të vërtetës nuk hyket përkthjelurit, hyke ata më sulmuarit, kështu që jam mësuar me hartok edhe shumë mirë që kemi hartok. Unë të falenderoj gjithsesi dhe e përshëndes shumë familjen tënde, prindit e tu, bashkëshortën tënde dhe veçanërisht dy miqtë e mi, Tani dhe Ledin. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni i përsot nga Ura Qafoku, mirupafshim.